Ambasadori i Francës në vendin tonë, Christian Timonier, në vazhdën e takimeve me të gjithë spektrin politik të Republikës së Maqedonisë së Veriut, sot takoi kreun e Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçin, me të cilin diskutuan për procesin e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare, të caktuara për më 12 prill. Ata po ashtu diskutuan edhe për samitin e Zagrebit, i cili është parapar për në muajin maj, por siç tha Timonier, nëse vazhdohet me këtë ritëm të virusit të korona, pritet të shihet se çfarë do të ndodhë. Alors, cette visite entre dans le cadre de mes consultations régulières avec les partis politiques de ce pays. Kjo vizit në këtë parti bën pjesë në kuadrat e vizitave me të gjitha qartjet politike në Maqedoninë e Veriut në lidhje me kampanjën e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Me çka ne jemi të interesuar që këto zgjedhje të jenë fair dhe demokratike dhe të jenë të suksesshme, do të jetë një hap plus drejt hapjes së negociatave me Bashkimin Evropian. Duhet të dihet që të gjithë të ndërmarin masat për të mbrojtur edhe nga virusi, ndërsa sa i përket samitit të Zagrebit, ka disa gjëra që varen prej nesh, e disa të tjera vijnë nga Zoti. Me rëndësi është të mendohet për hapat më pozitiv që vendi juaj duhet të ndërmarë dhe që qeverisja ardhshme të jetë legjitime, tha ambasadori Christian Timonier. Timonier sot ka takuar edhe kryetarin e Rilindjes Demokratike Kombëtare Vesel Mehmetin dhe kryetarin e komunës së Kostivarit Arben Taravari, në të cilin, siç thanë që të dy, kanë biseduar për gjendjen aktuale në komunë dhe aktivitetet parazgjedhore. Ambasadori i Francës mendon se qytetarët duhet të jenë më aktiv në procesin e reformave dhe të dalin masivisht në zgjedhjet e ardhshme. Ai pas vizitës së tij në komunën e Kostivarit pralajmëroi se fushatë e ardhshme dhe zgjedhjet parlamentare do të ndiqen me sy hapur.